Kriminelit bajti i mori bukën dhe ja çoi bukën në shtëpi për të ngrënë kriminali bukë. Ne mbani me bukë kriminali, kriminali ne na bëri atë që sa e piste mendjen. Na pyeste, e gjetë djalin, thoshte vinte na pyeste, po ne nuk na shkoi mendja, na pyeste, e gjetë djalin. Ne djalin e kishim aty, neve brillim denin djalin. Djali shoku thoshte në për policie ku s'kemi vajtur. Po shiqyr që ishin kamrat e shtëpisë tonë, që e nxorën të drejtën. Të gjitha shohin para. Ka fëmijë, ka njerëz, kush është ai që ka të bëjë? Jashtë me disa veç. Çfarë kërkon? Drejtësi të shishin. Ku ta vaje? Policia vjen që ka ndihmuar, na kanë thonë, dini kujdes ku që jini, dini ku mendoni në kurrjeve. Ku ka? Ne do të thoshim se ne jo, ose ti e ke juaj atë të tavarë. Fëmijët e tjerë. Kamë ja ja ke por. Fëmijët janë ja në ardhmë, ju ti vrasi. Ka pasur një parë, ti je shikuar.